Mirë, ishte një pjesë nga fjala e zotit Basha në takimin me kolegjin e kryetarëve. Gjithsesi, sot pritet një tjetër zhvillim nga kampi i opozitës, ku Gazmend Bardhis, i deputet i opozitës, ka thirrur edhe disa, pra ka thirrur disa deputet. Madje, si pas ti, deputetët e Partisë Demokratike duhet marrin në mbledhje pjesë gjatë ditës sotme. Më shumë detaje, Daniela Maloku. Përshëndetje, Daniela, çfarë ore pritet nisë mbledhja? Çfarë ke mundur të mësosh? Do t'jenë dhe aleatët pjesëmarrës, apo ende nuk ka një konfirmim për takimin e thirrur nga zoti Bardhi? Në rëtil të përshëndes, sot opozita hedh një hap të rëndësishëm duke zhvilluar mbledhjen e parë të përbashkët mes deputetëve të dalë nga koalicioni i Partisë Demokratike. Po? Mirë, punë sekondash, do të rilidhemi edhe njerë me kolegen Daniela Maloku për raportimin e saj, përsa i përket edhe takimit që pritet rreth orës 12 pas pak minutash të zhvillohet me disa deputet të opozitës. Njëkohësisht, në fakt, janë dy aktivitetet të opozitës. Zoti Basha vjen takimin dhe fjalën e tij me kolegjin e kryetarëve në Partinë Demokratike më sakt, por detajet do të na japi kolegja Daniela Maloku në lidhje me takimin e orës 12 të thirrur nga Gazmend Bardhi. Po, jemi edhe një herë Daniela. Ashtu si kurse po theksoja, Gazmend Bardhi në cilësin e kreu të grupit parlamentar të Partisë Demokratike ka thirrur ditën e sotme në orën 12 në një takim të gjithë deputetët e opozitës, krahas deputetëve të grupit Berisha, të cilët e kanë konfirmuar prej ditësh pjesëmarrjen e tyre në këtë takim, pritet që pjesë e takimit të jenë edhe aleatët, të cilët përgjatë ditës së djeshme kanë konfirmuar për gazetarët se do të jenë pjesë e diskutimit përgjatë ditës së sotme lidhur me aksionin opozitar dhe unifikimin e shëndrimit opozitar në parlament. Në fakt, kjo lëvizje e zotit Bardhi vjen vetëm disa ditë pasi Lulzim Basha në cilësinë e kryetarit të Partisë Demokratike zgjodhi që ta zëvendësoi këtë të fundit me ndryshime statutore, duke u bërë një herësh edhe kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Por kjo çështje mbetet ende pezull në kuvendin e Shqipërisë. Ndërsa përgjatë ditës së sotme, ashtu sikurse e theksova, Bardhi pritet të bëjë bashkë të gjithë kampet opozitare, nuk do të jenë vetëm deputetët mbështetës të Lulzim Bashës, por do të diskutohet për unifikimin e qëndrimeve të gjitha palëve, pra të gjitha palëve të opozitës në kuvendin e Shqipërisë. Po nërtil? Pra sot do të mësohet pak a shumë sa është numri i deputetëve që janë zyrtarisht në krah të zotit Basha dhe me Partinë Demokratike Zyrtare dhe sa është numri i atyre deputetëve të cilët janë pjesë e asaj që quhet grupimi i Gazmend Bardhit apo grupi parlamentar. Por shifrat në fakt flasin vetë lidhur edhe me pozicionimin e grupeve parlamentare apo të deputetëve lidhur me zotin Bardhi apo zotin Basha. Aktualisht, zoti Basha ka pas ti vetëm 10 deputet të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ndërsa Gazmend Bardhi pritet që të mbledh rreth 40 deputet të opozitës, qoftë nga grupi parlamentar i PD-s, që janë rreth 17 deputet që përkrajnë zotin Bardhi, qoftë rreth 20 deputet që aktualisht të shëndrojnë pas Sali Berishës dhe pjesa tjetër e aleatëve të cilët kanë dalë nga listat e zgjedhjeve të vitit 2021 nga koalicioni PD-AN. Pra, pritet që të ketë edhe aleatë, zoti Duka, zoti Mediu, apo zoti Sheje, kanë konfirmuar për mediat prezencën e tyre, me gjithatë mbetet për të parë se si do të jetë pjesëmarrja përgjatë ditës së sotme, kur na ndajnë edhe rreth 30 minuta nga nisja e mbledhjes. Duhet theksuar se zoti Bardhi do të ketë një fjalë të tijen që do të transmetohet live, ndërsa paralel, sikurse e theksuat edhe ju, edhe Lulzim Basha ka zgjedhur që të ketë një mbledhje, ka mbledhur ato që mund konsiderohen si besnikët më të mëdhenj të tij, krerët e degëve me të cilët aktualisht po zhvillon një takim në Rogner. Po? Mirë, faleminderit Daniela, do të jemi në minutat në vijim.